That's true. That's true. Unfortunately, we are living in a very unperfect world. And you have to choose. Do you want to go forward? Është e vërtet, është e vërtet. Fatkeqësisht po jetojmë në një botë papërsosur dhe duhet të zgjedhim, a duhet të ecim përpara ose me disa kosto. Për shembull, Finlanda, para luftës së ftohtë, para luftës së dytë botërore që bëri kundërpërpjekjes për pushtimin nga Bashkimi Sovjetik, mbeti e pavarur pasi humbi 70% të territorit të saj, ju kujtohet? You remember that? Po. So, unfortunately, you know, life is not fair. Pra fatkeqësisht, jeta nuk është e drejtë, jeta nuk është e drejtë. Unë personalisht mendoj se Kosova duhet të jetë brenda kufinjve të saj, një shtet sovran, demokratik, multietnik, i sigurt dhe laik, po ashtu edhe Serbia. Secular state, as well as Serbia. Sigurisht. That you have a lot of people here in Serbia who are honest people. Problemi është se këtu në Serbi ka shumë njerëz që janë të ndershëm, të mirë, por kështu thon, unë surrej njëri, më pëlqen vendi im, më pëlqejnë të gjithë vendet, Bosnjë-Hercegovina, Serbia, Malizi, Kosova e kështu me radhë. So they it is a bit question of perception. Është një çështje e rëndësishme perceptimi se çfarë është vendi yt, cili është çmimi që duhet të paguash për të pasur një të ardhme. Fatkeqësisht, ne në Serbi po jetojmë në të kaluarën për të paktën 35 vitet e fundit. E kuptoj. Dhe Mr. Canak, Zoti Canak, i njëjti problem është edhe në Kosovë. Mr. Canak,